Ke për gjithë kohë. Që tatuar sa kam shto, me mujt me hish krohën, për më dhimet krohën jam për shite emër tonin. Maria, se kam shumë. Për ti qka që s'ja vlen, për ti qka që s'ja vlen, me kon s'ki shone për mu. Shu që, këne e deri stash, tash më stuj fjoll pa lidhe që mu nësh për me thonë dhe me për me më largu mu, për me më bëmë më ndje kesh. Por nësë ndje na kesh mo, ta shëtutje, se vesh t'i plosin ftyr, ta nasenet, ty, soj, tjetras, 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 ku është dvije që to? Jam ka shëzoja, edhe në që si dalë me për jashtim, nën më interes a zemë, së më interesën fare. Dalë, lirësha. Edhe vazhdoja, atë e më me vazhdoja. Shka me vazhdoja? Po ti s'mun është kur me vazhdoja njëtën tone, shku shqip, nuk mun është me vazhdoja me dika njëtën tone, se s'ka për t'hec kur. Pse? Do më thonë, nësë pas nga me gjithë kur kërkën tjetër, a? Ja. Pse? Po. E ti? Sa kemi gjithë? Unë s'me të rësën, unë s'du me gjithë kanë. Po po ta thamë, s'ke për gjithë kur. Jo që unë s'... Jo që unë e t'najloj, se kur t'i ke për që se shpije... O zëtë, largë o zëtë me ta përmejnë e lejemen, edhe që tatuar se kam shto, me mujtë me hish krohën, për më dhimet krohën jem për shite emër tonin. Se me mujtë edhe krojnë i heqë dhe s'ta duja me në tanë heqës në trup të emën. Unë nuk i kam vjetë për me... Shpe pëlqimet kota. E di. Për di kane. E di. Nëse shëtë arsyshme, e kam kohën. E duha. E ki kohën e mjaftushme për me... Jo, jo. E kam kohën, për thamë kështu, që... Më konvenën me gjithë një person për jetë. Po. Edhe nuk gutëm. Në me që s'gutësh. Ata e di. Tash... Ata e di që s'gutësh. Po mujtë me shprej pëlqim për Elizabetën, e se kra pos për Leo i diska. Jo, jo, e kësha shprej, se... Zgutasht e ja. Kua është e vleshme? Kua është e vleshme, po edhe kua dhe kena dhe 2 muj ko. Kena dhe 2 muj ko. Leo, po t'ja me ndonë se mosha jo të nuk e ndikon Elizabetën? Ja, si 2 vjetë jenë pëlqes. 2 vjetë, kështu që... Aja të të nuk e dua si një vitë, se du një mosh... Jo, jo, ku pështotet me karakter, tha bur, jenë për... Për ngjashëm bosh. Për ngjashëm bosh. Leni ti këta sene, se i dirën shumë mirë. Po, unë vetë nuk jam i gatshëm, unë e thash nuk jam i gatshëm, që nuk du, mi e njës diçka, edhe mu lëndusha mu. Ja, ba, keshë. Në ma ki drejë që ashtu vazhda. Nuk du marë. Pa, dhe unë e po tham që ashtu bravo. Zë me lëndua së personin, kërë asë vetë. Ok, jo normal. Pse? Ja, pse. Nuk e bëj për lëve të amë, së mëndë. Se bëj për lëve, në falë që jam si ti. Po dhe e di ju në shumë mirë. Në kemi këtë njëjtë. Si, në asë kishtë asë njëjtë. Shushërë. Shushërë. Shushërë që si në atë njëjtë. Në pak unë këtë njëjtë. A uf, ishë bë bo ta më zëma keshë. Në që e këtë atë është? Hmm? Që e këtë në? E di unë se që du. E di unë. Ske me marë gurë. A? Së më të rësën. Unë e marë ata që ka du. Unë e që ka du ti nuk e dim. Shuqë, në stuj s'ke me marë kohë. Sëpse e marë. Ti, vishë për qaur e dënë. Për qaur, ja? Po, ta po. Edhe shuqër që e di unë që ti vishë për... Për qasë të ndo. Ja, për spektakl, jo. Vishë për vetën të jeme baj unë e këta. Se baj për spektakl. Që më ndjen zemë e unë e baj. Qëtash për qaur, ja, qëtash për qaur, ja, baj. Po s'munë. Po munë. Se ke kapacitet. E kam. S'ke. E kam. Po me pëshkit, po? S'kam nevoj me pëshkot. Me pëshkit, pëshkot. S'kam nevoj me pëshkot. Në këta dhjim gjithë? Po. E sa thuti për prime, s'per prime, i e shumë kabim, se une vish me i fjallë dhe në prime. Vish me i thoni që i kem pëlqen shumë, ti një 3 dit nuk në alësh, a dhoni jem prime sigur. Po s'ke shumë kabim. Shumë, tepër. Ha? Tepër. Po sa ke puna e prime-it? Tepër. Me i fjallë dalë. E di. Zdo me dalë në prajmë në kotë. Ja, dalë që kotë, jo. Dalë plëzë. Ti edhe nuk marrëvesh, mëre? Ja, s'marrën, zdo vetë me marrëveshën. Po qaj i ka dëndë, nuk im ka kuptu. O, zdo vetë one me marrëveshtë. Zdo unë me marrëveshtë. Shalla të vjene ideali mi është. Ja, s'kam nevoj për djemëne. S'kam nevoj për djemëne. Nuk përshë që është? Kam nevojë në për djemë. Nuk e kam po që ashtu. Se ke po që ashtu, është e ndryshë. Qyshë? Se që është e ina të fullë për shtashme. Po së... Se që jem të po në shtash, jem ka e shë, shumë mirë. Se që e të po të shtash, jem ka e shë dhe ti shumë mirë. Shë që,
E shumë se që ka përndodhë në tardhënë. Po në shtisë në tëtë kërgjohë se shkojnë shpje, mëra? No? Shkojnë shpje, dhe se kam problem. Ja, ma të shkojnë të shkojnë. Valoj, shkojnë. Kosh ti. Po më tek, mu visë diçka herë në tek, ato së ndryshoj mu. Kosh. Së ndryshoj, ja, ja ku duhet. Ja, bravur, pa. Pa në varë, ta shmë më tek. Barët, më më tek, mos me dalë heqë dhe dalë heqë. Po, po nuk bëj kur gjohë ty me qëllim. Si jam si ti unë. Jam ka e shoh. Ti e aja që më gëbo me qëllim mu. Jam ka e shoh. E ke pranu vetë. Jam ka e shoh. Që? Se që i t'u po. Në në kur t'a bëj me të vërtet atë e shoh. A thaj që t'im prajmë. Shka? Ma thaj vetë. Shka? Si po do këtë më thaj. Ja, ja, ka fol kështu. Ah, jam ka fol ja, fal, jam çu për çu me. Po për shkurt shqip me të radhë më thon Becën Elizabeta ç'a do ndi? Unë? Po. Ç'a do? Po ç'a? E di unë se ç'a do. Po mi në rregull ç'a? Ta nxjerr jetën. Ti më? Ti. Ti e nxjerr jetën tonë. Ty ta nxjerr, po na se nxjerr jetën tajmë. Ja. Ma ka nxjerr jetën tajmë unë. Ta nxjerr ty jetën edhe dal. A pse apo dalë? Po, s'm bësh kurrë. Ja, s'rrejo në këto me të nxhu palavra tua këto. Ja, s'ta baj shefin. Aja që ka ba palavra e ti. S'ta baj unë shefin ty, me ne e ti, me dika, në dhone me të po. Unë s'ta baj shefin. Po pra se ti ke baj dishka. Qa të herë, unë e dalje kënojsh me bëllë, qa shto që shkam qefone. Se qa ban ti atër masa nej, nërë më interesa, ba që dush, vazhdo më ka dush. Por, betët shijet, Leo. A s'u të frajda pa? S'du. E që kishë shusha? S'kam nevojën për fejt, as për kërkam. Unë ne jem vetëm. Se i ka jo problemet e vetë, vjen ajo full, unë e një gaj. Se për shëta jam dyat. Në shëta. Të dyat e një njëjtë. Në qëfar, qëfar, kësho, qëfar lojet e atë në këtë sen? Që bani fjallë. Që bani fjallë. Në maj që fjallë baj unë. Që bani. Që bani. Që bani fjallë. Që shpëndani. A që shpëndoni fjallë, jo, unë s'kam shpëndoni, po ku ka qenë kjo me e bërë dhe në ofërë, më vjen kesh. S'kam shpëndoni fjallë. Jo, pra ata s'ka shpëndoni. Ja, pra s'kam shpëndoni fjallë. Ja. Kjo folë për mu. Për kam për mu. Për ty i kam folë të gjithë, unë. Bra. Sepse e ndjej që ashtu për me folë edhe me e shprej. Kanar mesaje. Edhe për me e shprej. Unë e shprej, he, ti nuk e shprej, si në atë njejtë. E nuk unë shprej. Unë e shprej, he, qashtu, jo, jo, se në plane. Planet janë diçka këtë ndryshe. Mesaje janë qështu. Planet kanë qenë këtë ndryshe. Për kom për lehë. Për me bo provokime, po, në me lehë. Ja kja rritë. Jo, se kom po hello. Hello. Ja. Peta dhe pak. Hera tash.